Då ser han bak här. Ajo, mörts var här. Nå måtte jag mig tju. Zana, och tju må bogatig må nissen sko. Bardi och tju på ekstyr televisionen. Ajo? Hej, mira, mira. På maj och staj. Ska bör du bröm? Hemrama. E, mora frim. Shkojnë dhomen e vetë, e nëreqi pak dhomen. I murë fmitën nga të veti, hynin me stëne e flejti me njëherë. Po, me të thonë drejten, musëm zu gjumi hiqë. Hysha në dhomë, i këqyrë që ka flejtë. E thësha, e, more zotë, a ma pruni zotë me i patupë. E, mërë djallë. Nuk po di shka me të rrut të i zoti, zoti ta që ka të uft. Le, vre loket është. Po kështu, apo py di shka, apo ve di shka, apo interesohet, a? Pa i sti bre... S'po i kujtohet kur gjo, e në vetë, shpesh e në vetë, po kjo, po ajo, ku sho kjo, ku sho kjo, si kujtohen mirë zemët. Po dhe loka, po. Falenderit. Drit, a fjetë e mirë? Si e vdekun. Nana po thotë që ka hynë dhomë më ramë 2-3 herë në ka papë, mua dhe fmi t'ju flejtë, po në s'kom një kur gjo. Kretë po mdu këtë si andër, vesh po presë kur vjen dikush e më zgjën. Andrat e këshia u krynë, tash është një realiteti bukur. As vetë lukës në ka marrë menja që do t'gotë ka shmirë. Qashtu është, qashtu, qysh po thuti? Qka të kemi në ty? A je jo afër mi, Joni? Jo, kur gjë nuk unë keni. Unë edhe Skënderi, edhe disa shok tjerë. Mundohemi sa do pak mi unë jimu njerëze. Mi afshëru plak të luftës. Ki shtëpi? A ki familje? Po, kam shtëpi, kam familje, kam prendrit, vlazit, matrat, kam edhe dy fmi, edhe grun. Unë nuk e di kur po rrinë këmet vetë, që dy muj që nga në mas nësh, në ka një mu shumë e zotin i maftë. E, po, loke, që ka me bë? Të kishit qenë vetëm jo, po ka shumë e shumë rastet të tila. Dritë. Nuk do të vënohëm, do të qëjmë djallin në fizioterapi. Nuk bëm janë dërprej ushtrimet. Jo, jo, kurse si. Bardhi është gati, mundëm i munis me njëherë. Do të qëjmë edhe të Betri Bakali, të mjeko. Mbrom, kur u largum nga këto, shku me Skënderi në spital. E taku më rrasësisht në koridor, kishtë qenë kujdestar. Ashtu? E qka tha? Ja të regu më rrasën tëndë. Dhe thëj këse drita ka vdek gjatë luftës. Ashtu. Ma voni të regum si të kemi gjetë Sarajev, si të kemi siel këto. Dhe shumë u gëzu, shumë i ermirë. Mu nuk pëm kujtohet. E di se e kom ndi këtë emën kur po e përmend një ju mirë, po... Së pëm kujtohet. Po, mërë të kujtohet. Si ta shetë, kome të kujtu. Na të regoj se ke punu në repartina në ortopedi, 4 vjetë. Ndoshta edhe e merë në punë për sëri. A do zoti, mërë djallë. Dritë, kemi shumë punë spitalë. Do të shkoj me njerë. Shkoni, shkoni. Po, mësë vënani. Se ka një skojshia mardë me na pa, që nuk ashtë nosh djallë. Edhe që kemi gjithë nusën. Po, la, sot vinë
edhe prej shoqatës veteranëve të luftës vinë ju po, masanej vinë edhe gazetarët. Është një diçka shumë interesante për ta dhe dëshirojnë me ditë se çka ka ndodhur. Me gjithë këta njerëz duhet me u takuun. Pa drejtë do shumë taku, janë shokët e burrit tën, Fatmirit. Masandej, edhe këta shoqatës në ka nimu shumë për shërimin e bardhët. Qashmija ki marrë dorëm sa e kune, sot kështë bu keq marrë të na me e këplejmë prej ahrit. Gjysha për përte gjyshi që përpunojnë shuteme, e leme marrë të jo me punu. Shkoj, me ditë ku po shkoj, mirë o konë, po. Baca Lushë dhe baba janë një dembela, ata vishapin urna, e vetë punë me dorë nuk prekin. Jënë plak ata. Jënë plak, gjushem është maj vjetër e punën gjithë ditën. Ylla ki shumë punë, sed? Ka bëllë, a edhe minimua? A po vje me lume tëp? Jo, nuk po vjenë, me dashke me lume të ka ekipin e klasës vetë. Vinë edhe pikatune tjera, me orë dhe ti me në ndimu e zoj vendin e porë. Nuk ka ko këj me ladru me jume në kulibade, ka punë bëllë. Qka për përzi është ti, a gruja ti ja? Po, gruja ti jam, hajta është bëllë për bëllë të. Se i thashtu? Qysh? Që i grem? Për i nati, thalvish me plas. Ill, ti nuk banu shëshnu me këta t'hajdarit. A nuk kanë tregua? Jo, që kam tregu? Ta t'hajdarit ja kam pas bërgj një gjak shpis jo. E, pas Alushe ka fal. A më kuptojnë që ka pëthoma jo? Jo, kur gjës për t'kuptoj? A gjaj që ti që thiri me lujt me tëp, e ka vra vlaun e pas Alush. E pas Alushe ka fal. A ka burgos policia? Po e ka burgos, po pa e marë parasysh. Dikush për juve o dash me vra dikon për hajdarve edhe mi janë zirë gjakon. Hej, zini u shërlit kur gjo. Ojun! A të premenionin me hongër buk? Jo, gjyshe, ku më hongër me gjyshen. Hajde mua e krevis do të vënoheme. Unë e ku më po gati, unë amë ndru fustanin.
Jo, vatë, jo. Nuk në mashtrojnë e përëndimi. Po na vete mashtruam vetën. Se i la me hynë biseda me Serbin njerëzit e paft. Njerëzit që nuk e kapen pushkën për shërimin e Kosovës. Heu, mozëmok, po kush i pruni marrë lakë ta njerëz në krytë venit? Kush i pruni? Ti. Une. Na vetë. Se kur votum, nuk votum për njerëzit e zgjedhur. Po votum për partit. E mandej partia që fitoj shumicën, na lanë derë këta kopila, këta hojna, këta mashtrus. Njerëz paft. Ani bramsus, qka po thu, prap lufta? Po... Po besa po. Nuk o qare, po valakot, pili që aty rrëth Mitrovice. Nuk javlujmë na bashamir që shkujtojnë ta, jo. Bac, bisedojmë në herë tjetër. Na duhet me organizu pak ma mirë dhe pak ma shumë. Edhe nuk kemi shumë kohë. Ku jeni një që dy? A kemi shkollë në atësër të jo? Po. Pas ne po shkojmë. Jemi të përgatit një program me nëzënësit. Edhe sot fillojmë provat. Ani bra, ani. Veç punoni. Aj, pra miru pafshim. Gjallo! Hej! Gjallo! Pësua në shumë, a? Ta shfilojnë shinat e kem kulmin shplut. Mirë gjësh. Dritave Lio, e ka zotu, e ka përqof, e ka shtringu, shumë në gëzu. E ajo? Si reagoj ajo? Ajo? E hutuar si cëngë, vetëm shikant e kështu. Masa ne dole në mjek tjirë, edhe ta fillon me përqof, dole motrat medicinale, u bati kalabalak i malë, diso motra, fillon edhe me qajt për gëzime që e panë atë. Shumë në gëzuna? Jashtë normale. Kur ta këqësh edhe nuk patën fajt, kam punu 4 vjetë bashkë. Dhe ka mendu që ka vde. Për një herë, po jo delje gjallë. Kjo është për një me interesantë, Skender. Fantazi. Edhe që kjo punë këti. Apo thot që i pëmorin puna? Në punë? Me një herë. Të honë në thanë mja fillu punës. He. Këqyri me ka problema. Mos në shikoni ashtu, se po në frigoni. Hajdor në ullini, unë bashkë deshta me dorë mi u gjeti uve. Nga një lëngë të ftaftë e kishipi jo, a? Agent? Kamarer, cila ka një pije? Po na tregoni tash, çka pas ka ndodh? Kur gjo nuk na ka ndodh. Jo, diçka ka këtu. Shumë tharë po ndukeni. Kjo po shihet diçka disponimi ju ka hup juve. Shumë jo, unë po flas. Po ju veç po na mashtroni. Skënderi edhe unë ju pas ka mashtru. A gjosh, jo ana keni thonë neve. Si të vjen bardhi kena me shku në fshatë e Ylli. Po e vërtet është, ashtu kam thënë. E tash, ku është problemi? Se mërë vlo për tutëni, ju gjithë për në mashtërëni, kur së për në qëni më shatë të Ylli, që kjo është problemi? A e dini se Ylli mërzitët atë vetëm? Këta e pas kanë morë shumë si rezishtë këtë punë mëra, prim? Po, ashtu është edhe kanë drejtë. Dhe gjoni, ju kemi premtu se do shkojmë të Ylli, po ju dini fare mirë, bordë njëherë ka qenë spitalin Sarajevë, masanej u dash me këthy bordën, me qënë spitalin Prishtinë. Edhe këthimi nënës të bordet nuk është pa probleme. Na muj me shkua dhe vetë,
Po nuk mujna me gjithë fshatin e yllit. Mu gjyshim i ka dhëmë përët para 3 dite për autobus. E mu e gjyshi jam tha, hala nuk shkut me pa shokën. Pas ka ndodhë diçka? He, zona. Çka ka? Nona ime. Nona ime ka humbë dikon. E si pas ka humbë? Ku më nisë me shkue? Nuk e di, veç kure e pavë që nuk është. E kërkova në borë, e kërkova të kojshit, asë në rrugën të nuk është. Zona, kur ka ndodhë kjo? Që so kose ke po? Që... 2 orë, ndoshta. Presi u këthë që prej spitalit a jo hupi ma. Aprim, të shmendohemi që ta kërkujmë. Qo, Peter? Qo. Hajde ma shpejt, hajde ma shpejt. Hajde. Dëgjom. Shpërndohemi nga për qytet, se cili me nga një rrugë. Zona, dëgjom, ti shko të shpia drejt. Edhe shiko, mos ka shkutin e kojshi me pikafe, mos e ka thirë në kojsh. A u morën vesh? Po. Mirë e kia, frim. Se mund ndodhë që ka shkut e kojshit me pikafe. Neso zona, shpejt. Shka ku mshën jo, hajde dhe shpejt. Hajde shpejt. Shpejt! Ku me di qka ju ka pik tash asojna në kry, ka hashkua? Zatë shpa din më rëmla. A pa nisëm. Ku i ki vetorën? Që shtu ofër. Hajde. Hajde. Skandela, kine fari ideje ku mune të shku? Jec, pa di, jec, pa di. Ka dal me po qytetë, mos e ka marrë mallin për qytetë atë shka. Thank you.
E që ka tha që i polici, vlo, që e lajmërove rastin, se kurgjë nuk e mora veshune. Policia kurgjë s'than, mirë që ke lajmërove rastin, mos kini merak, e gjejmë, mos krija një panik, kështu, se bënë të madhe. Keq, shumë keq, a. Keq s'po më mërmenja, vlo, ku ka mujtë me shku ajo? Zon, am të regënë njerë, ku ka shku gjyshja? A gjosh bre? Që tri herë po të regoj, u shku të thjezi almoze. Zonja Drit, ka heshe bre? Na ke frigu për vdekje. Psa, pas ka ndodhi shka, a? Po për na mendum që ka hum dikun. Jo. Po, fmit fleshin e unë thash hajt, dal pak të shumë ma hadhë. Tju hec, tju njuft sokaqet. Tju hec, tju njuft oboret, shpia. Kështu më rina në qender. Ndalja para teatrit, e pashe këshin ndërtu edhe përmendorën e Skënderbeut. Kështu, eca dhe pak eca, për ndalja para shpis të esës e mas. Hyna brenda, edhe aty e gjitha dhe nënër.